Pas rekomandimit të vëzhguesve të operacionit në dërkomtar të monitorimit për paracitja në kimi, komisionerit publik dërgon në kolegjin e posat të apelimit, kërë e prokurorën e tiranës Elizabeta Imeraj. Kjo e fundit të konfirmua në dëtyr nga komisioni i pavarur i kualifikimit me votim unanim, por si pas komisionerit publik dhe vëzhguesve të onëmës, një flersimi duhur i fakteve dhe rishikimi i provave shkresore, të tachon të, të kolegjin në ndryshimin e vendimit të komisionit dhe shkarkimin nga detyrat të subjektit të riblerësimit. Në parashtrimin e ti, komisioneri publik paracet gjetjet e onë mës lidur me problemet me pasurin, figurën dhe aftosit profesionale që nuk u morën në konsiderat nga KPK-ja. I mera ju përplas ashpër në shkallën e partë të vetingut me vëzhguesin Teo Jacobs, i cili akuzoi prokuroren se ka survejuar përfajsuesit e onë mës duke ushtruar ndikim të palishëm. Drejtuese e prokurorisë të Tiranës më hojë këto akuzat duke nënvizuar se një denoncimi ardhur nga publiku me iniciale nuk është i vërtet, vëshguesit në tërkomtar ku është bazuar edhe ankimi i komisionirit publik në gjetit e tyre, konstatojnë probleme me pasurim, por edhe dyshime në bitë kaluare në ishë bashkëshortit dhe ishë kunatit. Elisabeta Imera i pako më parë hoqidor nga spak pasi ishte një nga kandidaturat e zjedhura nga këshili i larti i prokurorisë, për në organikën e prokurorisë, se posaqme,